Bordi i posaçëm i krijuar për caktimin e çmimit të karburantit ka vendosur rritjen e çmimit të naftës. Në mbledhjen e sotme është vendosur që nafta të shitet me 233 lekë për litër. Sipas vendimit të mëparshëm të bordit, 1 litër naftë tregtohet me 221 lekë për litër. Nga ana tjetër, benzina do të rritet nga 211 lekë litri në 218 lekë litri, ndërsa çmimi i gazit mbetet i pandryshuar në 93 lekë litri. Çmimet e caktuara nga bordi do të jenë të vlefshme për periudhën 23 deri në 25 mars 2022. Më 25 mars do të zhvillohet mbledhja e radhës së bordit.